21 nëntori viti 2025 shënon një ngjarje historike për Universitetin e Vlorës Ismail Qemali, teksa u prezantua fillimi i programit më të ri bachelor në shkenca arkitekturore në trashëgimi, në bashkëpunim me Universitetin Politeknik të Barit në Itali. Studimet do të zhvillohen në anglisht, ndërsa do të ndiqen nga studentë shqiptar dhe të huaj. Morën pjesë në këtë ceremoni dy rektorët, Aurela Salia i Universitetit të Vlorës Ismail Qemali dhe Umberto Fratino i Universitetit Politeknik të Barit. Nuk mungonin as autoritetet lokale, deputet, përfaqësues të biznesit, personazhe të botës universitare, historistë dhe të trashëgimisë. Rektoria e Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, profesore doktore Aurela Saliaj, e cilësoi një event historik dhe një hap kolosal për institucionin që drejton edhe në kuadër të ndërkombëtarizimit, duke vlerësuar një gur kilometrik në historinë akademike. Sot është një event historik për Universitetin Ismail Qemali të Vlorës. Hapja zyrtare e programit të përbashkët në shkenca arkitekturore në trashëgimi është një hap kolosal i universitetit tonë në rrugën e ndërkombëtarizimit të tij, në rrugën e profilizimit të tij si universitet ndërkombëtar, me profesorat ndërkombëtar, me studentë ndërkombëtar. Sigurisht që neve kemi bërë një rrugë shumë të gjatë deri tani, me shumë elemente akademike, me elemente kërkimore shkencore, me bashkëpunim shumë të ngushtë me shumë universitete të BE-s dhe mëtej, por të gjitha kanë qenë në bashkëpunime të pjesshme, bashkëpunime ose prezenca studentësh apo profesorati të përkohshme. Për herë të parë kemi një program i cili realizohet në bashkëpunim me një universitet partner të BE-s, dhe me një impenjim, me një edukim full-time të studentëve ndërkombëtar. Dhe ky është shumë i rëndësishëm për ne, është gur kilometrik në historinë akademike të Universitetit Ismail Qemali. Ky mbi të gjitha është programi i arkitekturës për trashëgimi, është mbi të gjitha dhe jo vetëm një program akademik, jo vetëm një ofertë akademike, por është një investim për zhvillimin rajonal. Dhe kjo është pjesë shumë e rëndësishme e asaj që ne kemi bërë, është synim dhe qëllim shumë i rëndësishëm i gjithë objektivave i punës sonë të përbashkët, si nga ana e kolegëve të Politeknikut, ashtu edhe nga ana e kolegëve të departamentit të inxhinierisë që janë impenjuar për zhvillimin e këtij programi. Rektoria Aurela Salia i përcolli edhe një mesazh për 10 studentët e parë të këtij programi të ri, që janë shqiptar dhe të huaj. Programi që ju keni nisur është një program unik. Trashëgimia kulturore nuk është një çështje që i përket të kaluarës ose vetëm të kaluarës. Është mbi të gjitha një piketë shumë e rëndësishme për të ndërtuar të ardhmen tonë, sepse nëpërmjet punës suaj juve u takon sfida dhe privilegji që të punoni me hapësirat kulturore, hapësirat historike, të krijoni hapësirat identitare të dy komuniteteve tona, si të komunitetit shqiptar, ashtu edhe të komunitetit italian. Dhe kjo pastaj do jetë edhe fuqia mbi të cilën do ngrihen piketat e të ardhmes, do ngrihet zhvillimi i qëndrueshëm për të ardhmen tonë. Rektori i Universitetit Politeknik të Barit, Umberto Fratino, vlerësoi me superlativa hapjen e programit të përbashkët me Universitetin e Vlorës Ismail Qemali. Per me è un grande onore essere qui, questa è la mia prima uscita internazionale pubblica e ci tengo a sottolineare è stata fortemente voluta all'interno di queste università. Programi i studimeve bachelor në arkitekturë është një kurs ndërkombëtar ndëruniversitar i zhvilluar me praninë fizike pranë Universitetit Ismail Qemali në Vlorë dhe Politeknikut të Barit, përmes një mobiliteti të strukturuar dhe të asistuar. Ky kurs është një program 3-vjeçar formimi në arkitekturë, i orientuar drejt tematikave dhe problematikave të njohjes dhe projektimit për trashëgimin, në kuptimin e saj më të gjerë dhe bashkëkohor. Programi mësimor është i strukturuar në 3 vite, të organizuara sipas semestrave. Në rrugën e tij bazë, ky program zhvillohet sipas 2 kuptimeve të temit trashëgimi: trashëgimia arkitekturore arkeologjike, si dhe trashëgimia urbane peizazhistike. Formimi në këto 2 drejtime zhvillohet përveç kurseve monografike, edhe nëpërmjet laboratorave në vitin e 2 dhe të 3. Studentët dhe studentët mund të zgjedhin të forcojë formimin e tyre duke ndjekur një nga 3 kurset integruese opsionale, të vendosura në semestrin e 2 të vitit të 3. 2 prej tyre ofrojnë fillim mbi 2 drejtimet kryesore të trashëgimisë, ndërsa i treti është fokusuar tek kultura teknike të aplikuara në projektimin arkitektonik dhe të lidhura me tematikat e trashëgimisë.
di tutti qualcosa che è unico ed è irripetibile. Dekani i Fakultetit të Shkencave Teknike dhe Natyrore Miftara Mosaçaj tha se është bërë një punë e jashtëzakonshme dhe se ky program erdhi si pasojë një bashkëpunimi të mirë me kolegët italian, ndërsa theksoi se këto iniciativa do të zgjerohen edhe më tej. Sot është dita e inaugurimit të një programi të përbashkët në bashkëpunim me Universitetin Politeknik të Barit, iniciativë e cila u kurorzohet sot me joint degree në programi përbashkët në arkitekturë. Ka qenë një punë jashtëzakonshme nga grupet e punës dhe nga koordinatorët e këtij programi, të cilët kanë arritur me sukses të koordinojnë të gjithë punët e tyre për të arritur sot në këtë ditë që quhet dita e celebrimit ose dita e inaugurimit të këtij programi. Lindja e këtij programi është në vijim të gjitha marrëdhënieve shumë të mira që kemi me kulturën dhe me popullin italian, edhe njëkohësisht me këtë edhe në kontributin e madh që universitetet italiane kanë dashur dhe japin me universitetet shqiptare, dhe ndërta Universiteti i Barit si një nga universitetet që në perspektivë patjetër që do të japi iniciativë, ndihmë dhe do të jetë iniciatori shumë zhvillimeve të tjera në të ardhmen. Shpresoj shumë që kjo iniciativë e krijimit të këtij kursi nuk do të jetë është e para, por shpresojmë dhe jemi në diskutime bashkë me autoritetet e Universitetit të Barit për të zgjeruar këtë iniciativë edhe në drejtime të tjera, në inxhinieritë elektrike, në shkencat kompjuterike, në inxhinieri mekanike, për të krijuar ato mundësi për studentët dhe për të gjithë stafet akademike për të rritur performancën dhe për të prezantuar një ambient sa më të mirë akademik dhe studentor në arenën ndërkombëtare. Përshëndeti aktivitetin edhe konsuli i përgjithshëm i Italisë në Vlorë, Akilo Provenzano. Konsuli italisë tha se ky program do të zhvillohet në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali dhe Universitetin e Barit dhe se do të rrisë edhe më shumë bashkëpunimin dhe miqësinë mes dy vendeve. Kështu për herë të parë Universiteti i Vlorës Ismail Qemali çel programin e studimit bachelor arkitekturë për trashëgimi kulturore në bashkëpunim me Universitetin e Barit. Studentët do të kenë mundësitë të formohen si arkitektë orientuar drejt mbrojtjes së trashëgimisë gjatë 3 viteve të studimit, ndërsa leksionet do të zhvillohen në gjuhën angleze.